Amant Josifi del nga burgu, mashtruesi që i ka krahët e ngrohta. Amant Josifi ish këshilltari Olta Gjaçkës i akuzuar për mashtrim miliarda eurosh pas arrestimit në Dubai, është lënë i lirë. Kështu shkruan gazeta spanjolle El País, fakt të cilin ja ka konfirmuar avokati Amant Josifit. Mësohet se mashtruesi 17.000 shtetasve europian jeton prej 3 vitesh në Dubai, duke shijuar paratë e mashtrimit. Josifi është një biznesmen i njohur në Shqipëri, me lidhje të forta politike. Arrestimi i tij ka shkaktuar një tërmet në shtetin europian, ku ai ka shërbyer si këshilltari i Ministrisë së Mbrojtjes në periudhën 2018-2020, shkruan më tej gazeta. Përveç Gjaçkës që e ka pasur këshilltar, Josifi i kishte krahët e ngrohta nga të gjitha anët. Babai i tij ka qenë biznesmen i njohur, ndërsa mamaja, pranvera Strakosha, është një ish qyqtare. Gjithashtu partneriteti që ai ka pasur me Olsi Ramën ka bërë që mbrojtja të jetë drejtpërdrejt dhe nga kryeministri. Është e pakuptueshme se si Spanja nuk ka lëshuar ende një urdhër aresti për Olsi Ramën, pasi edhe ai flitet që është i përfshirë në këtë skemë mashtrimi. Thënë më shkurt, në për koridoret e call centerave thuhet se a ishte pronar i vërtet. Kompania i Amant Josifit operonte si call center për të kamufluar veprimtarin e saj të vërtet, teksa operatorët e Josifit joshin shtetasit e huaj për të investuar në këmbim të përfitimeve të mëdha. Milton Group operonte në Shqipëri, në Maqedoninë e Veriut, në Ukrainë dhe Gjeorgji.